Në fakt, unë nuk jam nga ato personat që nuk i bëj llogarit, unë e di kush do jetë hapi im dhe unë mund t'ju a them dhe sot që e kam vendosur që Adela do largohet si prima balerin kur t'jetë në kulmin e vet, sepse gjithmonë më pëlqen që njerëzit largohen dhe të mbahen mend për atë çka është. Edhe mendoj që kur të vi ky moment, edhe pse unë tashmë jam në kulmin tim, jam shumë e re, por që e kam menduar dhe në momentin ku Adela do tërhiqet, sepse mendoj që një balerin i zgjuar duhet të di kur të tërhiqet. Të tërhiqet në momentin e vet më të mirë. Në momentin e vet më të mirë. Dhe kjo është një ndër gjërat që vërtet për mua është shumë e rëndësishme që ashtu siç kanë ecur hapat e mi, hap pas hapi në karrierë, dua që edhe karriera ime të ketë një kulm të bukur, që çdo kush ta mbajë mend Adelën ashtu si Adela është.